Më 4 prill vendoset gur themeli i koridorit 8, hedhja e betonit të parë do të bëhet në Tetov, nga ku fillon edhe aksi i parë i kësaj autostrade që të qon deri në Gostivar, dhe në total është i gjatë 17.5 km. Së pari do të kemi ndërtimin e një rrugë ndihmëse, që është rruga paralele ku që komunikacioni do të hudhet së pari në atë rrugë dhe pastaj do të fillojë zgjerimi dhe ndërtimi i autostradës me parametrat evropian. Ajo rrugë do të jetë që mund të tregojmë nga autostrada momentale dhe Hekurudha në mes të këtyre dive që do të hudhet komunikacionin në rrugë dhe pastaj do të fillohet zgjerimi i rrugës dhe ndërtimi nga Tetova deri në Gostivar. Aksi i dytë Gostivar-Kërqofi gjatë 30.3 km dhe një herit një nga terenet më të vështira për ndërtim, por Rustemi u shpreh se sipas analizave të kompanisë Beçiellenka nuk pritet që këtu të dalë ndonjë e papritur. E sa i përket pjesës nga struga në Qafthan, Rustemi zbuloi se në takimin e fundit me drejtorin e rrugëve të Shqipërisë është qyrtuar mundësia për një shkurtim rrugë. Rruga nga Tirana deri në Kufi, në qoftë se zgjedhim një rast të tillë, do të ketë dikun të 70 deri 73 4 km dhe pastaj nga pika e re që mund të jetë pikë e përbashkët me Shqipërisë dhe Maqedonisë, deri në strug mund të ketë dikun të 12 km. Do thotë nga struga deri në Tiranë do të kemi lidhje autostrale me 82 km, që do të jetë një lidhje shumë e shpejtë, shumë e sigurt. Sa orë do bëhej? Po, me siguri, në vetë faktin se shpejtësia e rrugëtimit do të jetë me 120 km në orë apo 130 km në orë, mund të llogaritni se më pak se për një orë do të mrishin nga struga deri në Tiranë. Sa i përket buxhetit të ndarë për mbikëqyrjen e ndërtimit të korridorit 8, Rustemi tregoi se shuma për këtë projekt është më e vogël në krahasim me buxhetin për mbikëqyrje të autostradave të tjera, vetëm 1.69%, pra nga 1.300 milion euro sa kushton projekti, për mbikëqyrje janë ndarë 22 milionë 300 mijë euro. Në bazë të përvojave të mëpërbashme, kur i shohim se sa kemi paguajt ne për mbikëqyrjen e të gjitha projekteve të tjera, mund të themi lirshëm se kjo është një prej mbikëqyrjeve më të lirë që ne e kemi angazhuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, por njëkohësisht edhe në rajon. Gjithë korridori 8 së bashku me atë 10D në tërësi janë 110 km autostrad, që pritet të përfundojë më 31 dhjetor të vitit 2027, pra për 4 vite e 7 muaj.